Për ne është themelore që policia e shtetit të marrë fytyrën e qytetarëve, duke dhënë shërbime dhe duke i ofruar qytetarëve mundësi që të marrin shërbime pranë policisë në kohë të shpejtë, pa burokracira dhe mbi të gjitha duke luftuar maksimalisht praktikat korruptive. Zyrat e shërbimit unik, cilat i kemi përruar para pak kohësh edhe në Elbasan, janë kthyer në qendrat vërteta ku merret shërbim intensiv dhe i jepet shërbim kualitativ në qytetarëve. Ne besojmë që partneriteti me qytetarët shton besimin publik tek policia dhe mbi të gjitha kjo është parathënia për të pasur rezultate solide dhe të qëndrueshme në kohë në luftën kundër krimit, palishmërisë, informalitetit për të garantuar qytetet sigurta në vendin tonë. Zyrtari me zotin Mejta, çfarë diskutuat sot? Unë nuk e di pse përbën lajm me kryetarin e kuvendit për shkak të detyrës dhe jo vetëm takohem shumë shpesh. Sot ishte një ndër takimet. Ndoshta nga fakti që u detyrua të ktheheshit nga rruga për në Elbasan për të takuar kreun e LSI-s, kjo përbën lajm? Jo, nuk është e vërtet. Kam përshtypjen që je informuar gabim. Detyra e kërkon që takohemi shpesh. Prioritetet e qeverisë dhe të majorancës janë çështje themelore për ne në raport me publikun dhe qytetarët, dhe në këtë kuadër mbetet gjithmonë nevoja dhe është gjithmonë nevoja për të takuar dhe për të koordinuar veprimet tona. A jeni ju ndjeni të një dosje destabilizimi të zotit Spartak Brau? Për një skenar destabilizimi? Unë jam ndjeni për atë që është bërë publike dhe siç besoj jeni dhe ju ndjeni që prokuroria ka urdhëruar që të bëhen veprimet dhe besoj do bëhen të gjitha verifikimet e nevojshme në mënyrë që të sqarohet gjithçka për publikun. Ndërkohë si e komentoni një koalicion? Si? Si e komentoni për një koalicion apo donë? Si e komentoni? Koalicioni dhe majoranca janë mjaft solide, kanë prioritete tepër të qarta, ndër të cilat më lejoni të theksoj reformën drejtësi, që është element kyç jo vetëm për rrugën e Shqipërisë në kuadrin e integrimit evropian, por mbi të gjitha dhe për ta bërë Shqipërinë dhe shoqërinë më drejtë nga njëra anë dhe nga ana tjetër për të luftuar pandëshkueshmërinë, qoftë kjo brenda gjyqësorit, qoftë kjo në raport me qytetarët. Reforma drejtësi është prioritet maksimal i qeverisë dhe i majorancës. Të gjitha fabulat që zakonisht ngrihen në këto raste janë të pavërteta. Koalicioni është shumë funksional dhe i gjithë i fokusuar në prioritetet maksimale që ka Shqipëria në raport me rrugën e integrimit evropian, qytetarët shqiptarë mbi të gjitha dhe bashkëpunimin me partnerët. Për këto prallat e tjera, jo koalicion me PD-n, e sigurt është që vendit i duhet një opozitë shëndosh, siç është edhe më e sigurt që opozita ka shumë rrugë përpara dhe vitet që ka përpara do i mjaftojnë, besoj, për të kthyer në opozitën e shëndosh që ka nevojë vendi dhe qytetarët, dhe madomendja që edhe Lul Zimbasha është përgatitur dhe është në gjendje që të në hargun kohor të viteve që ka përpara të kthehet në opozitë shëndosh. Atëherë kthehemi te aktualiteti, zoti ministri. Policia e shtetit është përballë një prej sfidave më të rëndësishme për të garantuar mbarvajtjen e ndeshjes Shqipëri-Serbi që do të luhen 8 tetor këtu në qytetin Elbasanit. Kryeministri ka ngritur një grup pune për të parë dhe për të marrë gjitha masat e sigurisë në lidhje me ndeshjen. Policia e shtetit edhe në ndeshjen e kaluar bëri një provë të përgjithshme së bashku me federatën për të garantuar të gjitha kushtet që të mos ketë asnjë problem lidhur me ndeshjen. Unë besoj që qasja e policisë dhe gjithë institucionave
në bashkëpunim me federatën, është qasja e duhur për të garantuar që dita e ndeshjes të jetë ditë feste për qytetarët dhe jo ditë për të cënuar nga çdo akt që do ishte i pahishëm për ne, për traditën, për vendin dhe mbi të gjitha për qytetarët. Dhe në këtë kuadër do doja që ti bashkohesh aftësisë që ka bërë kryeministri, aftësisë që ka bërë federata për të gjithë qytetarët që të tregojmë vlerat e shoqërisë tonë në atë ditë, duke mbështetur kombëtarin, por duke treguar edhe maksimumin e mikpritjes dhe qytetarisë që na karakterizon. Faleminderit. Faleminderit juve.